nuk... Mërtir? Berti foli pak për turmat. Në fakt, ky është problemi i shoqërisë moderne dhe kryesisht aq më tepër i shoqërisë mediatizuar, turmizimi i shoqërisë dhe turmizimi i çdo lloj produkti shoqëror. Kjo ndeshet në politikë, ndeshet në kulturë, ndeshet në media, gjithçka, pra produkti që ofrohet, ofrohet për t'u shitur turmave, jo për t'u shitur shoqërisë së shtrezuar apo të sofistikuar apo të edukuar, të kulturuar. Pra ne ofrojmë ju vetëm po edhe shoqëria duhet të ketë një nivel caktuar kulturor, pra duhet që kultura të përhapet në shoqëri, domethënë. Ajo çfarë prodhon kjo është lloj vaniteti, vulgariteti, banaliteti dhe themi e zgjeron gamën e banalizimit të shoqërisë deri në nivel të frikshëm themi. Këto lloj emisionesh, domethënë nuk i drejton arsyes, nuk i drejton kulturë, nuk i drejton asnjë lloj vlere, i drejton instiktit. Përdorin instiktin për biznes. Domethënë i drejton, ku diun, pra, domethënë çfarë bën Big Brother, kujt i drejtohet? Një lloj instikti që e ka çdo njeri, por që në fakt është pervertiv, nevoja për të parë intimitetin e tjetrit, është si të shohësh nga brima çelësi çfarë bën tjetri në vetminë e vet. Që nëse ne do shikonim njëri që shef nga vrimat e çelësit se si çapo bën një person në shtëpi në vetminë e vet, do mendojmë që ky është pervers, domethënë. Këtë lloj perversioni, këtë lloj emisionesh e përhapin dhe e kultivojnë në shoqëri. Pra ne të gjithë rrim para televizorit dhe shohim se çfarë do bëjnë ata, ku diun ku lahen, futen dush, çfarë bën me njëri tjetrin, ku diun han, pin, kryjn hundën, ku se njeriu në 24 orë është qenie normale, sa do të kesh kamera, nuk është ajo që thot Freud, njeriu është në luftë gjithmonë, është virtyti dhe instinkti dhe virtyti. Pastaj nga ana tjetër ka disa gjëra këtu, domethënë që prapë që janë pervertive që përhapin këtë lloj emisionesh. I drejtohen urrëties, pra njerëzit krijojnë antisimpati, antipati, janë me njërin kundër tjetrit dhe po shohësh ata që shajnë dhe shfryjnë janë thjesht instinkti më tipik i turmës, që është urrëtia. Dhe nga ana tjetër dashuria që është për të kundërtin e atij që urrëti, pra që në fakt drejtohet nga ajo, nga urrëtia. Pastaj është themi sadomazokizmi, njerëzit ndjen kënaqësi kur dikush vuan, kur dikush sulmohet nga tjetri, ne duam të shohim sa më shumë lot aty vet. Produksioni, kujdeset që ti bëj banorët të qajnë, kam parë gjithmonë, më pasë këtë se kam ndjek farë këtë vit, po gjithmonë kam parë që sekuenca ku njerëzit lotojnë dhe sa më shumë lot të ketë, aqë më shumë spektakl ka, spektakli lotit është tërheqës për publikët. Pra, do një farë mënyre kultivohet perversioni si normalitet, dhe në fakt këtë bën media përgjithsisht media e sotshme dhe këto janë më tipiket, pra më negative në krasim. Duke qenë se media luft, që ta shumë, në qofë se më leon, është në luft për audiencë, qëfar bënë? Në qofë se ne, pra media shfaq normalitet, shfaq njërës normal, shfaq njërës të mënqur, njërës që thonë gjëra të mira, gjëra të drejta, gjëra që i shërbejnë publikut, përgjithsisht nuk do klikohen, nuk do shikohen. Atëherë çfarë bëjmë për të tërheqë audiencë? Ne shfaqim anormale. Anormalia bien sy dhe është mënyra më e lehtë se si peshkohet publiku. Qose ne fusim njerëz më në studio, normalisht disa mund të shohin, por shumica nuk e sheh. Po të fusim një budollak këtu, një çmendur, patjetër që dhe ka pafundësisht nëpër studiot tona edhe ato politike njerëz çmendur që thonë marrëzira. Dhe këto bëhen pikërisht për të tërhequr audiencën sepse budollai tërheq vëmendjen. Anormalia tërheq vëmendjen, seksualiteti tërheq vëmendjen dhe duke i përdor këtë lloj karremesh, këtë lloj mediash e përdorin banalitetin si instrument për të fituar vëmendje sepse duke fituar vëmendje fitojnë para. Por çfarë prodhon kjo? Duke ekspozuar pafundësisht ditë për ditë anormalitetin, anormaliteti bëhet normal dhe këto prodhojnë një shoqëri anormale ku anormalia kthehet në normë, bëhet masive, përhapet nga të gjithë. Kjo pastaj shkatron shoqërinë dhe çon një fenomen që sociologët e quajnë shkatrimi i kulturës ekzistuese reale dhe prodhimi një kulture artificiale nga mediat që studiu caktuar e quajnë teknokulturë, kultura teknologjike që nuk i shërben njeriu, por biznesit, paras, medias, ku diun, showbizit, pushtetit sigurisht. Se ka dy kaje. Pushtetit intereson gjithmonë që të mbajtë angazhuar mendet e njerëzve me gjëra kot pa vlerë, me gjëra vulgare, me gjëra. Pushteti intereson që njerëzit sa më pak të mendojnë. Kur njerëzit mendojnë, rebelojnë, reagojnë, kërkojnë drejta, kërkojnë mirëqenie, kërkojnë nga qeveria. Sa më pak të mendojnë, aq më në rregull është qeveria, aq më kollaj kontrollon. Dhe kjo lloj kulture është përhapur dhe politika është big brotherizuar, domethënë politika është bërë spektakolare, ofron spektaklin në vend të mesazhit. Shumë ke parasysh,
Rama, Ratërmeti, Rama dilte vetë. Big Brother ishte, çfarë bën? Shkonte aty, hypte njerëz në autobus, briste njerëz, ndante vetë, sikur ai ishte, ku diun, një punëtor i thjeshtë aty, mishi zvishte dhe ato jelekët dhe Deli Rama gjithjavën. Vet deli premtja bosh. Deli doktori Kimenat. Pra ai provon reality. Dhe mbaron doktori Deli Rimeta, pastaj del tjetri. Domethënë, ti shikoj për shembull pastrues, shikoj rastin e pastruesës për vazhduar. Është çish bosh çesharak, është më rasti pastruesës, një rast serioz, do tani ka vetëm kunja, cinizëm, batuta, pastruesja, sa qet punosh pastruese, punoj pastruese, po pastruesja i vodhi, po i mori këtë gjë. Një çesharakizim, edhe një problemi kaq thelpsor. Çfarë bën ai? Ai nuk, domethënë, e zhvendos vëmendje, Ratërmeti po. Normalisht shoqëria do të mendoj sa të përgatitur ishim ne për këto. Ne s'kishim as, ku diun, struktura për të ndihmuar, për të shpëtuar njerëzit, as qen për duhatur, as aparatura, as gjë fare. E para ndërtimit. Ai e zëvendësoi këtë me spektakël. Shkonte vetë aty mes njerëzve, mes organizimit, premtonte, bëte galla, tallesh me njerëzit diku, nxehesh. Cilësia e ndërtimeve që ishte e para, ai s'foli askush që të ushëm. Kjo, sill ato që për shumë, me kluan është një këshu autor që trajton këtë, thot, ajo që farë bën media sot është vrasje mesajit. Ai thot, media është vetë mesajit. Dhe këtë bën qeveria, këtë bën pushteti, këtë bën Rama. Rama thot, mesajit jam unë. Më thënë, nuk është çfarë unë bëj, ku është qeveria, po është thjesht shfaqja që bën qeveria. Fakti që ai del, bën gallat, bën humor. Ai thotë unë jam zoti. Bën, këtu vetëm probleme nuk ekzistojnë. Më thënë, tu ekziston shfaqja, spektakli, show, pra akrobati, cirku, pra ka qenë ai Neroli thoshte jepi njerëzve bukë cirk dhe janë rregull. Tani ky nuk është se ju jep bukë, ky është vetë artisti i cirkut. Ky del bën pirueta, bën shfaqje. Edhe kanë qenë këto pak dhe, në kohën më të vjetra, ëh. Po nuk dilte vetë perandori ose mbreti, nxirrte cilin gladiatorët që nxirrte gladiatorët, pra ose ky dilte një smundje e madhe që e sillin mint. Ora, mortaje madhe. Bënte ata gladiatorët. Nxirrte ato pra xonglierët, do të thonë, ky është vetë xonglieri, do të thonë, ky del vetë dhe i bën vetë ato lumë. Rinte lart ai. Pra ky ka spektakularizuar politikën në dëm të mesazhit, në dëm të bësh një krasim që është cinike, po është e vërtetë. Enver Hoxha, shoku Enver, si jam dilte shumë rallë. Disa rallë dilte shumë rallë. Vetëm vitet e fundit që u ikte, se iku nga mendja, dhe u ikte këtyre. Sulës këtyre u ikte dhe ata këshin frikë. Ikte, dilte në lushni. Këtë është e shofejt fute në lushni dhe dilte në mestarës me grurë. Po vetëm në fund. Shokon verë njërë në 4 vjetë dilte. Këta e ke e dramën. 20 e ditën, Sali Berisha. 52 erë, dhe lirë meta. Dhe po ti shofësh pastaj dalin kërceni, bien dajres, i bien ku të gjohën. Njeri më skasë. Bien gajtë dhe si gjitha ndetë. Sepse, do më thonë, le dalin qesharak, le dalin si budolej, do më thonë, qështë e ashtë këta, vetëm të ofrojnë spektakl dhe të jenë në vëmëndje në spektaklit. Dhe sa më shumë të abin njëzit të mos me ndojnë. A ruam gje, a bilege? Jo, nuk e di, unë me ndoj këshu që problemi nuk është prapë, nuk e mendoj kështu që problemi është e mediat. Te të gjitha është. Unë mendoj që problemi në kemi të struktura sociale që kemi përduhën në. Në Amerikë, CNN-i ka 1-2% që kushmërisë së total. Në Amerikë, po, a ishin, po fletë për international. Fox News-i ka poshtu, po, international, pa i shikohet international. Jo, CNN-i. Jo, për shembull, ka BBC të vendore, për shembull, jo BBC World. Trevor Noah. World Service. Po, në shtetë gjithë, përse nga tropë BBC me CNN. Po, pra, vendore. Lajmet, provizionat e lajmeve, kanë që kushmëri maksimumit 3%, dhe kure kanë të 3-5%, janë në kulmin e tyre. Ndëse të shohët, Oprah Winfrey, për shembull, ka arritur që kushmërin deri në 10%, 15% të rejtit. Pra, edhe ti publiku... Diferenca nuk është shumë e madhe, këtu është e zanishtë mirë. Ka pas për shumëllë një këshu, të quatë ajo, me quit show, që ka qenë shumë e famshëm, që ishte tek 20%. Por, lajmet aty janë. Ata që janë interesuar për të informuar, nuk janë masa. Masa do këto gjëra, në çdo vend botës. Që të mbeten aty, ja? Problemi është këtu. Ajo që të është problemi vërtetu, nuk është pse masa është e përbërë. Problemi është pse pjesa tjetër e shoqërisë, ajo pjesë që duhet ndërgjegjësohet, ajo e ndërgjegjësuar, ajo që ndryshon gjërat. Ajo që nesër më fletë orë prit, pse është shpimin dritave kaq? Pse po vjet qeveria këto? Ajo pjesa pra, shtresa e mesme, intelektualët, mediat, gazetarët, pse ata janë përfshirë në këtë shmenduri? Pse ata janë viktime kësaj shmenduri? Pse pra të gjitha akademie shkencave, parlamenti, se janë paft, janë paft. Problemi të tregoj unë një detaj. Kemi ne sot. Ja të tregoj një fakt. Që të cilin mesazhe dhe atë. Është pak i rrimshëm për mua.
mesme në fakt. Nëna ime ndjes pastë. Shikoj sa interesante është. Mërtir, nëna ime ndjes pastë, ngjitej për shumë të tjerave te taraca kur rinjën në një rrugë. Dhe dielli madh shumë dhe kur vinte hapte derën hynte ajo. Dielli madh i thosha unë shkam. E thash, tha verditi. Ai ishte duke pa. Ai dielli dukej se ishte aty i madh të gjitha. E thash. Tha dhe arditi. Dhe arditi të e djela. Këto me thëna, e po. Se ishe djeli. E ishte indoktrinuar. Tha dhe arditi. Po jo me është këtu i të kanë djeli. E tha dhe arditi. Emision e shkuar, emision e shkuar ju përmëndet një video që qarkullon. Por që është, une, më falë, se une kam paskrit njërë këtë që, për shumë të thoshe për në i lajmë, misht, ose të afrën të midë, dhe më thënë. Nuk besoni më, ore, thasha, se e ka thonë televizori, më thonin, po, po aji televizor, të... kolegu im është, më thonë, autor nuk është, jo, po është televizori, se, po, po, më thonë, se televizor është autoriteti, do më thonë, ato e besona, ore, e ka thonë të artiti, po, djeli aty është në qenë të gjithë, ma hi, mathit, djeli është autoriteti që ka të vërtetën, aji ka të vërtetën e djeli të kisha aji, sepse është person juridik. Ka një anekdot për këtë, për të treguar ndikimin e medias. Dikush i thot, ta shikon një grua me djalin e vogël dhe i thot, ua sa të bukur e paske djalin. I bukur thot është, po lëre ta shikosh në fotografi sa yll është. Po, bre, po. Edhe kjo. Edhe kjo.